Prej një jave kanë filluar punimet për ngritjen e pritave gjatë projit në fshatin Zvezd me qëllim dalimin e përmbytjes së fshatit. Prej më se 30 vitesh, ky përua ishte bllokuar për aluvioneve që grumbulloheshin nga vëshimi ujit, sidomos gjatë periudhës së dimrit dhe rreshjeve të dendura, të cilat sillin përmbytjen e shtëpive. Banorët e këtij fshati shprehen të kënaqur që më në fund po jepet zgjidhje këtij problemi shqetësues. Neve do na merrte lumi. Vjen proqan dhe do na merrte lumi. Jeni përmbytur ndonjëherë gjatë dimrit? Po sidomos këto shtëpit këtu, ju vinde ju hynte ujt brenda, edhe neve po aty më lartë. E shte edhe atje na vjen proj, ka marrë një motë proj, edhe na, neve na i ka marrë shtëpit, me tërse, si që ishim me themeli. Po tashi, me këto projnë që po bërë, jemi të kënaqur. Sidomos ky vit, jemi aqë të kënaqur se s'ka me. Kemi vite që vuajmë, po në pëmbytemi në ujë. Gjithë ditën kur bie shi, ne pa pikë me datë flejmë. Është herë e parë që po bëhet kjo punë e rregullt. Sa vite kishte që nuk bëheshe një punë e tillë? Unë bëra 43 vjetë, sidomos 10 vjetët e fundit, ne ditëm që kemi hequr. O borët plot, kemi venë guvertat, iqnim guvertat e dyshegjet që mba një mujë. Tërë murin këteja, gurë, në yri këteja, tërë kjo lagja u përmbyt këteja. Edhe u bë shumë mirë që u bë proi tash. Ky kanal do të thellohet në një trashësi prej 2 metrë gjysëm, si dhe do të kryhet betonimi i tij në të dy krahat në një gjatësi prej 300 metrash. Në krye të tij do të ngrihen 12 prita me murë guri dhe beton për të ndaluar rrëshqitjen e dheut. Pasi të ketë përfunduar pastrimi dhe hapja e kanalit, brenda 10 ditëve pritet që të nisë hedhja e betonit dhe brenda një periudhe të shkurtër kohore këto punime do të kenë përfunduar.